Familia jonë mundësohet nga mobileria Granite, Besa Farm dhe Qumshti Vita. Hej, a po dënim safir? Lëshoj e veç pak venin. E ke veç pak qatë gotë? Largo prej rrugës atë pjatë. Bënja venin qatë nga të pitës. Vita Ajran, tani edhe në paketë e 1 litrësh. Me safiri që nuk mungon kur. Me dashuri, Graniti, Kitchen and Furniture. Mirë se ju gjenë të dashur me shtë emisionit Familia Jonë, faleminderit shumë që është do të shtunë dhe të djeljeni bashkë me emisionin tonë dhe të gjitha temat e mësafirë tonë në ora 17 në televizionin Kanal 10. Sot në emisionin Familia Jonë do të flasim për agjërimin dhe të gjithë pacientet që kanë diabet. Sa mund ata të agjërojnë, sa është i mirë agjërimi për pacientet me diabet, sa si preferohet të adaptojnë terapinë e tyre e shumë detaje tjera rreth rëndësisë së agjërimit tek personat me diabet dhe kujdesit të shtuar që duhet të kenë, do të mësojmë në studia nga mësafirja jonë që përsod është doktoresha Rina Tafarshiko, endokrinologe nga Poliklinika Endomedika. Pa dushim që përveç doktoreshës dhe të gjitha informacioneve që do të mësojmë nga jo, studio kemi edhe rubrika tona të rregullta të cilat vinë çdo herë në emisionin tonë, është gazetari Shëndrit Lumit që kujdeset që çdo herë të na sjellë studime rreth temës që lën flasim në studio, por jo vetëm, gjithashtu kujdeset që na sjellë edhe informacione tjera të rëndësishme për të gjithë lexuesit e portalit Familia Jon dhe shikuesit e emisionit Familia Jon. Në rubrikën kuzhinë së bashku, sot e kam të ftuar mikun e emisionit Familia Jonë, psikologun Visar Sadiku. Padyshim që nuk mungon edhe rubrika e gazetares Ermirës, Erides dhe Blinit, që na sjellin ide interesante se çfarë mund të bëjmë ne në shtëpinë tonë së bashku me fëmijët tonë. Edhe pse nëse mund të kemi një kohë të pakt, të cilën e kalojmë kualitative, mund të bëjmë diçka interesant që mund të kënaqen edhe fëmijët edhe ne se prindër me ta dhe kohën që kalojmë me ta. Padyshim që para se të fillojmë emisionin, është koha t'i falenderoj bashkëpunëtorët e emisionit Familia Jonë, është fabrika e mobileve Graniti, e cila është kujdesur që secilin detaj të studios dhe zyres së Familia Jonë ta krijoj ashtu siç ne kemi kërkuar, njësoj mund të bëni edhe ju për zyren, shtëpinë apo banesën tuaj, të paraqitni kërkesën tuaj dhe të shkoni në showroomin e tyre në Suharek apo edhe në Prishtinë tek rrethi i Çaglavicës. Është Besa Farm me produktet Health Aid Kosova, vitamina për të rritur dhe fëmijë që i gjeni në të gjitha banatorët në nivel të Kosovës. Është Qumshtoria Vita me produktet e saj të Bilmetit, pa të cilat ne nuk e nisim ditën e as nuk e përfundojmë ditën. Qumshti, jogurti, gjathi e shumë çka tjetër të cilët i kanë Qumshtoria Vita, përveç janë shumë të shishme, janë po ashtu edhe shumë cilësore. Jemi kthyer në studio paralajmërova në fillim të emisionit që do të flasim për diabetin dhe agjërimin, me që jemi në muajin e Ramazanit dhe shumë persona dëshirojnë të agjërojnë, pavarësisht që ju duhet të adaptojnë terapitë e tyre në bashkësisht prej smundjes apo në për çfarë ata kalojnë, por janë disa prej tyre që duhet kemi kujdes dhe të konsultohemi pa tjetër me mjekun tonë. Unë thash që të bashku me doktoreshën Rina Tafarshiko se dio endokrinologe, do të shtjellojmë në detaje këtë temë. Mirë se erdhe doktoreshë Rina. Mirë se u gjeta. Faleminderit shumë që ke gjetë kohë marrë në emisionin tonë. Faleminderit për ftesën. Me që jemi në muajin e Ramazanit dhe si shumicë e muslimanëve që jemi në popullin ton, shumica dëshirojmë të agjërojmë, por shpesh na penalizon gjendja jonë shëndetësore.
Por para se të kalojmë tek agjërimi, me që do të flasim për diabetin, është mirë që në fillimisht të flasim në detaje pak më shumë për diabetin, me që klasifikohet, ndahet në tip 1, tip 2 dhe ka detaje të cilat i dallojnë, dhe të informojmë pak më shumë qytetarët. Mirë shumë, diabeti është një sëmundje shumë e shpeshtë. Në tërë botën konsiderohet se 400 milion njerëz janë huajnë nga diabeti. Po. Diabeti është një sëmundje kronike e cila karakterizohet me rregullimet e metabolizmit të karbohidrateve, të yndyrnave, të proteinave dhe karakteristike e diabetit është ngritja e nivelit të glukozës apo sheqerit në gjak. Ekzistojnë disa tipe të diabetit. Është diabeti tip 1. Diabeti tip 1 është diabeti i cili shfaqet pas shkatrimit të plot të pankreasit dhe karakterizohet me mungesë absolute të insulinës. Shkaktari i diabetit tip 1 është me natyrë autoimune. Është sëmundje autoimune ku vetë shkatrohet pankreasi edhe mungon insulina, shfaqet tek personat e rinj. Shfaqet do të thonë mundet me u shfaq prej moshës fëmijërore e deri në moshën 18-20 vjeçare. Mirpo ekziston edhe po ashtu diabeti tip 1 i cili fatmirësisht e disa persona mundet me u shfaq në një moshë më të shtyrë, edhe janë ata persona që kanë pas fat të mos ju shfaqet më herët, ajo është forma LADA që quhet. A ndikon edhe në njëra e jetesës në shfaqen? Nuk ndikon shumë njëra e jetesës në shfaqen e diabetit tip 1. Po. Diabeti tip 2 është diabeti më i shpesht që ekziston. Diabeti tip 2 shfaqet si pasojë e krijimit të rezistencës insulinike dhe po ashtu pjesërisht edhe dëmtimit të funksionit të pankreasit. Është diabet që shfaqet kryesisht në moshat më të vjetra. Faktori rrezikut për shfaqjen e diabetit tip 2 është obeziteti, është trashësia, sidomos një obezitet qendror, dhe po ashtu është faktori gjenetik. Nëse dikush në familje vuan ka diabeti, atëherë edhe anëtarë tjerë kanë rrezikshmëri të shfaqjes predispozit gjenetike për shfaqjen e diabetit, mirë po këtu ndikon shumë mënyra jetesës. Ndikon edhe pesha trupore, pastaj aktiviteti fizik, e kështu me radhë. Normal që pesha trupore në varet për ushqimin, do me thonë obeziteti është një prej faktorve që ndikon në shkaktimin e këti diabeti. Mirë po, kohëve të fundit, edhe pse gjithmonë fëmijët me diabet i kemi konsideruar që janë me diabet tip 1, për arsye se kohëve të fundit është shtuar shumë obezitetit tek fëmijët, atëherë tash edhe sidomos për shembull Shtetet e Bashkuara të Amerikës ose në vende tjera ku ka fëmijë obez, është pas se mundet me u shfaq diabeti tip 2 edhe tek fëmijët për shkak të asaj rezistencës insulinike që shkaktohet tek ta pacient. Mandej ka diabet tjetër, janë diabetet që shfaqet tek smundjet të ndryshme, diabetet që shfaqet si pasojë e marrjes së barnave të ndryshme. Është një tip i diabetit modi. Është një rregullim gjenetik që nuk hyn as te diabeti tip 1, as te diabeti tip 2 dhe ndonjëherë është sfidë edhe për mjekët me diagnostiku, diagnostikohet vetëm me analizë. Se është gjasan simptomat, ndoshta. Po, është shfaqet para moshës 25 vjeçare, mirë po tek këta persona nuk ekzistojnë as antitrupat, të cilët do të na tregojnë që me të vërtetë është autoimun, mirë po edhe personi nuk është obez që me e fut në diabetin tip 2, ashtu që është sfidë edhe për trajtim edhe për diagnostikim. Çfarë probleme shfaq ky lloj diabeti? Jo, është diabet, domethënë se gjithë tjerë. Ngritja nivelit të glukozës në gjak, mirë po është sfidë në fillim për trajtimin e tij, a me fillu me barna, apo me fillu me insulin, edhe diagnostikohet veç me analizë gjenetike, e cila këto nuk bëhet, mirë po rastet janë të rralla, nuk kemi edhe atë shumë. Mandi mundet me u shfaq diabeti tek smundjet e ndryshme, smundjet sekondare, smundjet e pankreasit, për shembull pas pankreatiteve kronike, ku dëmtohet pankreasi, pasi pankreasi është edhe organi i cili e prodhon insulinën. Mandi të karcinomat e pankreasit, mandi mundet me u shfaq të fibrozat cistike, mundet me u shfaq dhe të kësëmundjet për shamull të sindroma policistike ovariale, ndoshta një rezistent nda insulinës dhe kanë predispozit për shfaqen e diabetit, mandi janë edhe sëmundjet e shumëta endokrinologike, si që është për shamull akromegalia, mandi është morbos Cushing, janë disa tumor tjerë të cilët ndikojnë në qërregullimin e metabolizmit të glukozës, kryojnë një rezistencë insulinike, edhe diabetin. Kjo diagnostikohet si më shumë tip 2, pastaj? Apo edhe kjo është si specifik, do me thonë është diabet
te ato smundje. Për shembull, persona që kanë akromegali, pas një kohe mundet me u shfaq diabeti te këta, mandej persona ato që kanë për shembull një smundje në morbus Cushing, edhe te ata më vonë shfaqet diabeti, mirë po si pasojë smundje, sepse smundja lirimi disa hormoneve që shkaktohet ato smundje, krijon që të rezistencën insulinike, mandejon barnat që mojnë me shkaktu rezistencë insulinike, kove të fundit, për shkak të Covidit, pacientët kanë marrë shumë kortikosteroide dhe kortikosteroidet janë barnat të cilat gjithashtu ndikojnë në ngritjen e nivelit të glikemisë. Edhe gjithashtu është diabeti gestacional. Diabeti gestacional është diabeti që shfaqet në shtatzani. Do me thonë shfaqet të kështetë zanat, veç në shtatzani, edhe atë shfaqet dikund në tremujorin e tretë. Pri javës 20, pas javës 24, një javën e 26, 28, mundet me u shfaq. Trajtohet në shtatzani pastaj? Po, trajtohet në shtatzani, trajtohet me insulin. Shka që janë të kufizu në shpesh në marrë terapive ndryshme? Po, për atë arsye trajtohet me insulin, do me thonë me qenë se krijohet ajo rezistencë insulinike, me studimet reja tash po ashtu edhe metformina që është si edhe first line terapia të diabeti, ipet. Mirë po, ka dyshime, është po me studime që nuk shkakton asnjë dëmtim të fryti, mirë po nuk ka studime mandej që i kanë përcjell fëmijën pasi është rritë, domethënë ka pas ndonjë efekt anësor ose jo, mirë po edhe aty trajtohet. Femrat e këtës ratë shfaqe të diabeti gestacional, ndoshta e kanë edhe një predispozit, kanë antarë të familjes me diabet, janë shumë obeze ose kanë shtu shumë pesh, gjatë shtatzanis, fëmijën e kalume kanë lindë për shembull me pesh matë madhe se 4 kg, kanë gjenë me sindrom me PCO, do me thonë sindrom policistike ovariale, prandaj këto janë pak ma të rizikuara ndoshta për shfaqen e diabetit. Ja, ju trajtohet kjo vetëm në shtatzani, apo mbaron? Tash varet, të dikush po, të dikush mbetet diabeti edhe pasi që e kalojnë shtatzanin, ndërsa të disa ju kalon. Edhe po, ju kalon, mirë po pastaj ato vazhdimisht duhet matë nivellet e glikemis. Edhe pse janë trajtu, po mendoj janë shëru prej diabetit, atër duhet vazhdimisht me kontrolu po nivellin e glukozës në qak. Çfarë simptoma ju jep kjo grave shtatzana që ta bojnë këtë analizim tremujorin e dyta? Tash me qenë se të tretin. Tretin, po me qenë se këto janë në tash të rrezikume në atë kohë me u shfaq, atër dhe ginekologu, ndonjë rreshe për shembull që friti është shumë i madhë dhe ai dyshon që mund të më qenë diabet, e kërkon nivelin e glikemis esull, të shtatzane duhet më qenë edhe ma e ullë, se sa dhe tek persona dhe me thonë normal, e kërkon dikun një avrë 24-26, edhe mande është bësi kontrol rutin që ginekologët ta kërkojnë dhe kërëshojnë që është ma e lartë, pastaj e kërkojnë mande i po, referojnë të endokrinologu dhe mire me mete, ose dhe pacientja mund të me pas simptoma si gjithë diabetikë, të urinim atë shpesht, mirë po urinimin atë shpesht e ka dhe përshka këtëritjes dhe me thonë të barkut, mandi mund të me pas tharjet kojes, etjet të shtuar e kështu me rrë. Po, që se me siguri, se zakonisht janë ato që mësë shumë të i marin shumë nga të zemre se cilin informacion që ndajnë për mes emisionit, edhe zakonisht e marin me vëmendje të plotë, me që po në ndjekin me siguri shumë shtatë zona, dhe me thonë këto simptoma, për shembull urinimi shpesh nuk do me thonë pa tjetër që kanë diçka të ti, është në natyrshme gjatë të rritjes së frytit edhe urinimi vjen. Po prapë se prapë është mirë me nejtë gati kësaj. Ka tjera lloje të diabetit doktorish apo? Jo, këto janë ato tipet e diabetit. Por unë e thashë në fillim të emisionit, të gjitha këto tipe të diabetit duhet të kenë kujdes të shtuar edhe në marrjen e terapisë, të cilën ata e kanë caktuar nga endokrinologu në këtë rast, por edhe në mënyrën se si ata ushqehen. E tash jemi në Ramazan edhe jemi të privuar ndoshta të gjitha ata që agjërojnë në kohë të caktuar edhe kur mund të konsumojnë ushqim, dhe të dy kohrat janë shumë afër njëra tjetrës, edhe si fyri edhe iftari. Qa duhet veprojnë këta persona? Tash, Ramazani është një për 5 shtyllave kryesore të fesë islame, edhe muslimanët janë të obliguar të agjerojnë gjatë Ramazanit. Agjerimi në nënkupton mos konsumimin e ushqimit, po ashtu as të lëngjeve, po ujit dhe lëngjeve tjera për një kohë të gjatë, të me thonë prej para perëndimit të diellit e deri në agjim. Tash janë të liruar disa persona prej agjerimit, fëmijët, mandi gratë shtatë zona, më duket edhe gratë që i kanë fëmijët në gjinë,
Edhe gjithashtu janë personat e smur. E sidomos personat tek të cilët rrezikohet jeta, jeta ju rrezikohet për shkak të agjerimit. Për arsye se agjerimi nënkupton jo vetëm mos konsumimin e ushqimit edhe të lëngjeve, mirë po gjithashtu nënkupton edhe mos marrjen e terapisë së tyre, domethënë mos marrjes së tabletave. E tash diabetikët, numri diabetikëve tham dhe më herët është shumë i lartë. Dikund kam lexuar që janë dikund 120 milion të në botë. Jo, janë 120 milion musliman, të me thonë për i këti numri, të cilët vojnë për i diabetit. Tash, ndoshta jo gjitha tipet e diabetit, jo gjithë personat me të gjitha tipet e diabetit edhe nuk mund të agjerojnë, mirë po, kjo paraqet një sfidë për ta, për diabetikët. Tash duhet me u liru, ose duhet janë të liruar të agjerojnë. Po edhe si pas, tash më stymë në religian, po edhe si pas të dhënave të religionit, thuhet që liruan personat që kanë smundjet po, të tira. Po, duhet të liruan personat me diabet tip 1, për arsye se personat me diabet tip 1 janë personat ma të ri, edhe janë personat ku trajtimi të revaret vetëm prej insulinës. Po. Ata marin 5 herë në ditë insulinë. Mande, qëtashtu personat të cilët janë me diabet tip 2, mirë po të cilët edhe ata trajtohen me insulin. Pa. Personat të cilët janë me diabet tip 2, në përgjithësi me diabet dhe të cilët kanë komplikime. Kanë komplikime kardiovaskulare, pasaj kanë komplikime renale, apo janë në dializ, të ta është e kontraindikume agjerimi. Mande, janë personat të cilët kohët e fundit kanë pas nivel të qreguluar të glikemis, personat të cilët kohët e fundit kanë pas shumë faza të hipoglikemis, do me thonë të rënjes së sheqerit në gjak, ose kanë pas nivele shumë të lartë atë nivelit në gjak, ose personat të cilët kanë pas ndonjë komplikim për shembull me tip 1 ketoacidoze kështu me radhë. Këta persona duhet të lirohen komplet prej agjerimit. Po. Pacientët me diabet, tash ka shumë pacient që insistojnë, janë me terapi tabletare, janë me... Po, pikërisht aty dishta se këta me tableta ndoshta edhe mund të adaptojnë pak. Po, mirë po, para se të fillojnë agjerimin, duhet gjithsesi të konsultojnë mjekun. Po, ndoshta duhet bërë pak këndrimi, duhet të marrë këshilla mbi atë, se çka duhet bërë, do me thonë, ushqime që duhet i konsumojnë, dhe si duhet të bëjnë qoftë të ndrimin e marrjes së terapisë, ose kur të marrin terapin, për arsye se ju ndryshon edhe mënyra e të ushqyerit. Çka duhet pas kujdes shumë pacientët të cilët janë me diabet tip 2, janë pacientët të cilët trajtohen me Barna. Pacientët të cilët trajtohen me metformin, metformina është si me thonë tablet, është ilaçi, është first line terapia që i pëtë të këta pacientë dhe metformina nuk shkakton shumë ulje të nivellit të glukozës në gjak. Do me thonë nuk shkakton shumë hipoglikemi. Atëre këta pacient munden, lejohen, në që fëse nuk kanë probleme të tjera, probleme të tjera shëndetësore, mirë po, këture gjithmonë ju këshillojmë që terapin me e marë metforminën, me e marë pas iftarit, të me thonë me njerë pas ushqimit, edhe dozën tjetër në syfir. Edhe pse është shumë ofër, edhe, për shembull në Kosovë, në varet edhe për shtetet. Është, po, atëre qka ju rekomandojmë që dozën e syfirit ndoshta me zvoglu për pak. Pacientëve të cilët marrin terapi tabletare, mirë po në terapinë e tyre, bëjmë pjesë preparatet e sulfonilurez, preparatet e sulfonilurez, janë preparatet të cilat shkaktojnë ulje të nivelit të glikemis në gjak, edhe mundën me shkaktu hipoglikemi. Atëre të këta është shumë vështirë dhe të rekomandojmë të marrin, prandaj duhet me pas tepër shumë kujdes ose të zvoglojnë dozën. Sidomos nëse e marrin për shembull në syfir, për arsye se pas syfirit këta nuk konsumojnë më ushqim, e kjo e ka kohën e veprimit të gjatë diku 24 orë, edhe mundet me shkaktu hipoglikemi gjatë ditës. Pastaj janë pacientët të cilët marrin insulin. Marrin insulin 2 herë në ditë. Atëherë te këta pacient ju thojmë që më një herë para iftarit të marrin dozën e insulinës, edhe në syfir po ashtu të marrin dozën e insulinës, mirë po të zvoglojnë. Të zvoglojnë për 30% ose të zvoglojnë për 50% nivelin e, do me thonë, dozën e insulinës të cilën e marrin, me qëllim të evitimit të hipoglikemis, pra të rënjes së sheqerit. Çka ju rekomandojmë tjetër pacientëve? Ju rekomandojmë që të masin glikemin shumë shpesh. Shumë më shpesh se sa që e masin normalisht, të masin në mëngjes, të masin nivelin e glikemis në drek, pastaj të masin para iftarit, të masin pas iftarit, po ashtu edhe në syfir. Disa hezitojnë sepse mendojnë që shpuarja e gishtit, në marrja e gjakut do t'ju prish atë agjerimin, mirë po nuk është e vërtet, po që ata të kontrollojnë, ta përcjellin
nivelin e glikemis në gjak. Këtë matje, ka që të shpesht të glikemis, e bëjmë ose ju rekomandojmë pacientve me qëllim të evitimit të komplikimeve që mund të shfaqen si pasoja agjerimit. Cilat janë ato komplikime që munden me reziku pacientin? Është hipoglikemia, do me thonë është rënja e nivelit të glikemis, si të mos nën 4. Në qëfë se glikemia bie nën 4, 3.9 dhe të poshtë, atëre duhet të ndërprerë agjerimin. Tash, kjo shfaqet qëfë si pasoj mosmarjes të një kohë të gjatë të ushqimit, barnat i ka marë në mrami, ato kanë vepru dhe i kanë ullë nivelin e glikemis. Pastaj komplikim tjetër që ka mundet me u shkaktu është hiperglikemia. Do me thonë ngritja nivelit të glikemis. E tash ngritja nivelit të glikemis bëhet mas shumë ti në kohën e iftarit. Se personat kur agjerojnë gjatë të ditës nuk konsumojnë ushqim edhe iftari është si një lloj feste. Aty më njerë fillojnë me diçka ëmbël. Të gjithë mandej, sepse fillojnë me diçka ëmbël, mandej me lëngje, me supe, me gjitha ato krejt që ka kanë me ongër, i hajnë dhe me thonë për një shujt. Edhe ajo mandej e ngarkon shumë organizmit edhe normal që ka me ungrit nivelli i glikemis. Në rast t'il, duhet me marrë insulin prapa? Jo, ne ju rekomandojmë tash pacientve me edhe me e ndryshu mënyrën e të ushqyrit. Do me thonë rëndësi të madhe ka edhe marja e ushqimit. Tash mundet të ndonë, në qofë se e masin glikemin edhe glikemia është 16 milimol, atër duhet me ndërprej agjerimin, sepse e rezikon jetën e pacientit. Me sa mund të mos e ndërprej agjerimin? Për shambull, po nëse është glikemia, për shambull 14, tash me rekomandime preferohet 16 me ndërprej komplet. Nëse o 14, ndoshta pak me i modifiku nivelin dhe ushqimin, edhe po ashtu tableta, do me thonë, nëse terapin të cërën është duke e marë pacienti, ndërsa konsiderohet 3.9 në qëfë se është, 3.9 dhe poshtë, shkakton hipoglikemi edhe duhet me ndërprej komplet. Ndërsa në qëfë se është 4-5, preferohet që pacienti me e matë gjithë një orë glikemin me pa mësë po bjen. Pra arsye se hipoglikemia është mjaftë rezikshme, sidomos e tash aty hynë dhe pacientet që jetojnë vetë, ka shumë pacient që jetojnë vetë dhe që agjerojnë dhe me pas një ramje të nivellit të glikemis, mujnë dhe me humë vedien edhe me ju rezikuj jetë atëne. Pacientët duhet me i kështilu shumë edhe për simptomat që i kanë, të ashtatan ndoshta nuk e ndinë që kanë. Nëse se matë zdo orë, a e kona i shenë që e vrinë vetën që së shmirë? Mundet me pas për të hipoglikemia, simptomat i vrenë. Pra arsye që janë simptoma mjaftë shprehuna. Pacienti ndjeti plëksht, ka dridhjet të trupit, ka ndjersitje, zbejhje, mandej 4 aura të shpejtat të zemrës dhe ka një farëndjenje të pasiguris pak, mundet me qenë dhe pak konfuz. Ndërsa, tek mundet edhe në qofë se bje nivelli glikemis shumë, e humë plëtsisht vedien. Tek kur është nivelli glikemis ma i lartë, atër pacienti mundet me undi pak ma i lodhur, ka etje të shtuar, ka urenim të shpesht. E tash, ka urenim të shpesht. Do me thonë vjenë si paprit, kretë kjo simptoma. Po, tash i ka do me thonë si to simptomat, ata e vrejnë dhe ndo njerë dhe din ato ndryshime të që i kam pas ma herët. Sepse e ka e të unë vete. Po, e qka urenimi i shpesht, ka mandej rezik dhe të dehidrimit pacientit, sepse pacientin nuk konzumon lëngje, edhe në të njëtën ko do me thonë, a i largohet uj nga organizmi, edhe ajo mune do me thonë me qume e ketsu dhe ma shumë gjendjen e pacientit. Pra ndaj gjithmon duhet me informu për simptomat, të cërat pacientit mundet me i pas qoftë për shkak të hipoglikemis, qoftë për shkak të hiperglikemis, ndërsa pacientët që janë me diabet tip 1 edhe të cilët agjerojnë, munden me u rreziku edhe me u shkaktu të këta komplikimi më i rëndë që shkaktohet ketoacidoza diabetike. Prandaj atyre ju preferojmë mos me agjeru fare. Sepse gjatë prej kur ka filluar Ramazani, kemi trajtuar me intervista me mjek të fushave të ndryshme dhe ka smundjet të cilat edhe mund të adaptohen, qoftë terapia, por edhe në menaxhimin e ushqimit. Por me që është si pjesa më ndihshme edhe lloji jetës që e bëjmë, sidomos te kjo pjesa e diabetit që shpjegove, këtu ka shumë rëndësi edhe mënyra se çfarë konsumojmë. Se e përmende, nëse ne nuk konsumojmë 18 orë dhe i konsumojmë 4 artikuj me njëherë, prandaj
një gjysmë me ore, kjo është edhe më e rëndë për atë smundje pastaj. Po, e ngrit nivelin shumë të glikemis, për një herë. Ju rekomandojmë spari të fillojnë gjithmonë shumitën e iftarit me ujë. A, me ujë? Po, preferuat dhe me thonë me ujë, po, për arsye se nuk kanë konzumu lanë gjatë rëkohës, nëse nivelli glikemis ka qenë i lartë, atër dhe kanë pasur enim të shpesht, kanë humbë lanë, atër duhet me u rehidru organizmi. O shumë e rëndësi me marë lanë prej iftarit e deri në syfyr. Vazhdimisht do me thonë me pi ujë që me u rehidru organizmi, po ashtu nuk preferuat me marë edhe lanë që përmbajnë kofein, si që është qaj, ose kafja, do me thonë me pi shumë. Këta e marën, doktoresh. E sidomës në syfyr. Për arsye se ato mandej stimulojnë urinimin dhe më shumë, edhe pacienti mundet me u dehidru dhe më shumë. Mm-hmm. Mandej shujtat me nda, edhe sasinë e marrjes së ushqimit, edhe me u kujdes domethënë çka hajnë. Mm-hmm. Me hunger shpesh e ka pak. Jo krejt çka e kanë ndërmend me hunger për iftar, mirë po me nda. Për shembull iftar me hunger pak, mandej ma vonë me hunger prap diçka tjetër, edhe dhe syfiri është më rëndësi me marr ushqim. Për arsye se syfiri është ajo shujta e fundit, pa. Edhe ajo mandej e mban deri dikund të ngopur pacientin. Mm-hmm. Tash ushqimet që ju preferojmë janë ushqimet që edhe nuk i preferojmë edhe të diabetikët edhe kur nuk janë, domethënë, kur nuk agjerojnë, preferohen më shumë ne hajmë shumë brumra. Brumra me mill të bardh, milli i bardh ka shumë sheqer. Po, edhe milli i bardh ka shumë sheqer, atëre preferohet me u bë me mill integral. Mandej me konsumojmë atë për proteina, po ashtu yndyrna, prej yndyrnave mirë po jo ato, ma te për vaj të ullirit, mirë po me marë ushqim, po me pas kujdes që mos të ketë shumë brumna në to, në qëfse anë rrezë ose patate, me i marë pa bukë, në qëfse e merë bukën, mos me konsumu sasit ma dhe mirë po me qenë bukë me mil integral. Integrale ma ndë i ambëlsirat mos me i marë fare, ambëlsiren me e shfridzu në vend të ambëlsires, me konsumu dhe më thonë, me marë një pemë, edhe ato disa orë mas ushqimit. Sepse do të ndalim edhe këtu se ka pemë që kanë edhe pavarësisht që kanë sheqerin natyral, edhe ato mund të sasit mëve. Po shumica e pemëve kanë sheqer. Rrushi, shalqiri, dorda, banania mandej është një diçka që banania ka shumë dhe gjithmonë ju preferojmë pacientëve të marrin veçjus banane jo të plot. Mm-hmm. Mirë, po në qoftë se ndin pak nevojë për sheqer, atëherë më marr një pemë, jo më shumë se një, jo më një herë pas iftarit, një me prit domethënë 2-3 orë më marr dhe pemën. E mandej edhe syfyri me pas në përmbajtje, po ashtu dhe proteina, me pas dhe ushqime me fibra, për shambull pasol ose thjerza, ose këto grurin që është i papërpunum, okay. Për shambull tërshër, është një diçka ushqimet me fibra e mbajnë të ngopur, sepse qëndrojnë ma gjatë në zorë, absorbohen ma kadale dhe karbohidratet prej tyre, mirë po edhe e mbajnë të ngopur ma gjatë mandej pacientin. Mandej është orizi bazmati, është ka më pak sheqer, ka karbohidratet, do me thonë, se sa orizi i thjesht i bardh që e marim, ose edhe me konsumo orizin integral. Mm-hmm. Pse jo? Do me thonë, me marë ushqime që kanë fibra edhe që në mbajnë të ngopur mandej për një koma të gjatë. Edhe asë si kafe, qaja në syfër. Në syfër? Po, në syfër, për arsye se mandej ato e stimulojnë urinimin, do me thonë, edhe qaja humbja e ujit mundet me shkaktu dehidrim të pacienti. Po, me që pothuajse me të gjithë mjekët që kemi bërë intervistat rreth agjërimit dhe smundjeve të fushave të tyre, gjithmonë kanë rekomanduar shumë konsumimin e lëngjeve, në këtë rast ujit konkret. Ujit, lëngjeve jo. Ujit, se mos kesh kuptuar. Tek diabetikët po, lëngjet jo, as lëngjet. Bile prej çajrave, nëse zgaboj, preferohet i gjel, çaji i gjelbërt më shumë sepse ngjason më shumë me përmbajtjen e ujit se sa çajra të tjerë. Po, të pak të po, është dhe antioksidantë dhe po. Mirë, por, po, të kjo dishta me undojnë, nëse referohem ka shumë ujën edhe pim ka shumë ujë, mandje ujë është pikrisht ajo që shkakton urinim shpesht. Po, a mundet me qenë një ndër simptomat jo, e rrajshme po, ndoshta, të gjendës ujë, tonë? Po, po ujën me konsumu dhe në syfyr s'keme nevojë me konsumu sa si të madhe të ujët, po, edhe është i mirë sepse rehidron pacientin. Për arsye se nëse nuk konsumon as atër ujë, as pjesën tjetër të ditës, edhe nëse niveli pak i glikemis është i lartë, atëre mundet me u dehidru dhe mandej me u ndi ma i lodhur. Mm-hmm. Ndërkohë, po kthena prap tek diabeti, tek personat që trajtohen me terapi, me medikamente, jo insulina. Këta e kanë pak më të lehtë se
personat me diabet tip 1, sepse insulina tjetër reagim ka prej barnave. Këta kur i adaptojnë terapin në syfyrë dhe niftar, a ndikon edhe kjo, do më thonë, dozën të cilën ju duni mi ndryshu, a ndikon edhe në ndryshimin e gjendjes ti pastaj, sepse ndoshta u mësu organizmi me një dozë më ka kohë? Po, është mësu, mirë po, zakonisht në iftare marrin dozën e tyre të barnave. Të duhur, mirë po duhet me pas, po thom kujdes me këto barna të cilat e ngrisin nivelin e insulinës, si që janë preparatet e sulfonilurez, glibenklamidis të mas shkakton shumë hipoglikemi, prandaj ose e përgjysmojmë dozën, ose nëse e shojmë që përshkakton hipoglikemi, atër dhe ndërprejmë krejt, dhe gjithmonë duhet me bisedu me pacientën, me i tregu që duhet me konsumu sasi më të vogla të ushqimit me qëllim që mos me pas edhe ngritje të nivelit të glikemisë. Ndërsa për metforminën nuk është problem, nuk shkakton hipoglikemi edhe e mban mirë nivelin e glukozës në gjak. Edhe barna tjera po duhet dozën e syfyrit sidomos me pas kujdes me përgjysmu. Duhet tash me konsultu. Normalisht edhe, në bazë të analizave. Farsisht do më thonë prej nivelit të glikemisë në gjak, nëse ofse ka pas për shembull hipoglikemi me ndërprej fare, dozën e mramjes, dozën e syfyrit, kurse nëse ofse ka vlerat ndarta të glikemis, gjithmonë me bisedu për ushqimin, për mënyrën të me thonë shpesh e ka pak të konsumimit të ushqimit, edhe të me pas kujdes, të me thonë, edhe normal që në ndryshimin, varsisht prej tabletave që është tu i marë, në ndryshimin e marjes së dozës së tabletave, edhe ndoshta në ndryshimin edhe të tabletave, të me thonë, të terapisë që e marin, që ka tjetër duhet me i rekomandu është edhe aktiviteti fizik. Po, që është shumë rëndësishme. Po, gjithmonë pacientëve me diabet që janë, ju themi që është shumë rëndësi aktiviteti fizik, duheni me hec bile së paku 120 minuta gjatë javës, dikun 30 minuta gjithë të dytë në ditë dhe atë me hapë të shpejt, për arsye se aktiviteti fizik ndikon në ulljen e nivelit të glikemisë. Mirë po tash tek pacientët të cilët nuk konsumojnë ushqim, është problem, për arsye se në qëfë se ata do të kenë aktivitet fizik edhe s'kanë konsumu fare ushqim, mujnë me pas rënje të nivelit të glikemis, mujnë me pas hipoglikemi. Prandaj, atyre ju rekomandoj, sidomos pacientët që kanë marrë insulin. Pacientët që marrin insulin edhe ashtu, ju, gjithmonë ju rekomandojmë që pasi të kenë marrë insulinën, ose para se me marrë insulinën, në qofë se kam planifiku, për shembull me pas një aktivitet më të madh fizik të dalin të hecin, ose të marrin dozë më të vogël të insulinës, ose të mbajnë diçka ëmbël me veti, në i bonbon ose diçka. Kjo vlen edhe për pacientët të cilët kanë hipoglikemi, në qoftë se kanë rënje të nivelit të glukozës ndër 3.9, atëre duhet me mbajt një lang, për shembull, të pemëve ose një diçka 120 ml ose 150 ml, qoftë lëngje të gazuame ose lëngje të pemëve që e ngrit nivelin e glikemisë. Që ka sheqer më shumë. Ka sheqer. Po. E pacientëve i thojmë pra që ditën të mos kenë shumë aktivitet fizik, të mos dalin me vrapu ose mos dalin të hecin, mirë po kët aktivitet fizik që të dobishëm për ta lojnë për iftar. Dhe me thonë, mas iftarit, me qenë se kanë konsumum, është rënda jo pjesë. Po, me siguri se mandej ka pa jo plëkshtia pas ushqimit edhe ka nevoj me pushu, mirë po nëse dëshirojnë me pas aktivitet fizik, pra ta evitojnë aktivitetin fizik gjatë ditës, edhe ta lojnë për mas iftarit, kur edhe kanë marrë ma shumë kalori, niveli glikemisë është më i lartë, edhe do t'i kontribuojnë po ashtu ulljes e nivelit të glikemisë në qark. Po, nga të dhënat e pacientëve tu, doktoresh, qoftë në poliklinikën endomedika, qoftë në dhe me pacienta tjirë, a ka shumë njerëz të cilat vuajnë nga diabeti, por që agjerojnë, ose që çfar shqetësimi kanë kryesisht kur vinë tek ju? Po, e kanë ashtë qëtësimin tash, a keme me pasë ndo një komplikim, mirë po ka të tilë që insistojnë të agjerojnë, ka të tilë që kanë... A ja dalin, dherën fund, kryesisht? Po ja dalin, mirë po nuk e di sa janë në gjendje me menagju si duhet nivelin e glikemis. Janë konsultime në sotë, siguri pacientë? Po, janë konsultime, janë e nuk janë. Për dëri sa, ata nuk kanë ndoni, sepse ngritja nivelit glikemis, në qëfë se për shambull, ata e ka nivelin e glikemis, vazhde me 12-13, nuk ka që është fatë shumë simptoma, dhe në pësu me ato simptoma. Kështu që nuk ka që mërzitën nëse kanë pak ngritja të nivelit të glikemis, ma te për ishtë që të sonë hipoglikemia, dhe me thonë rënja nivelit të glikemis, mirë po ka të tilë që ju rekomandojmë që fare të, unë pacientëve me diabet tip 1 nuk ju rekomandoj të agjerojnë pacientët të cilët janë në mosh edhe të cilë
cilët kanë smundje për cilëse, për arsye se diabetikët shpesh kanë edhe probleme me zemër, kanë edhe probleme me vesh, ka të me thonë kanë komplikime të diabetit, edhe atyre fare nuk ju rekomandoj të agjerojnë. Mirë po, dikush e merë dhe rezikun bëj vete, dikush insistan, është mësu, jam mësu të njetën, unë me agjeru, tash nuk moj, atyri thomani, provani, fillani edhe shiqani, mirë po gjithmonë me rekomandimet që me menagju si duhet glikemin, edhe pse është e vështirë. Ka persona dhe që nuk agjerojnë, mirë po nuk është që gjithmonë e mbajnë glikemin në nivel të duhur, po. Në nivel normal, e jo mo ata që agjerojnë. Kështu që... Po. Do më thonë, kryesisht prej pacientave të cilat keni pas raste, flisni me ta dhe ti orientoni në ashta më sakt, kryesisht ka pas që fillimisht kanë marrë hapin me u konsultu, jo, krym veti me rezik. Ka ndoshta edhe të tillë, po ndoshta edhe të tillë. Po edhe ata që po na ndjekin që ndoshta kanë rreziku pavarësisht që s'janë di mirë, është mirë të paktën me marrë rekomandimin e një. Sidomos këta që trajtohen edhe me insulin, pra edhe me tip 2 të vjetrit, të cilët marrin 2 doza, 2 herë në ditë marrin insulin. Atëherë nëse kanë për shembull hipoglikemi, që ajo është rreziku që mundet me u shfaq, duhet me ndërprerje ose duhet me zvoglu dozat e insulinës që i marrin para se me marr syfyrin. Por asesi nuk duhet me zvoglu pa rekomandimin dhe konsultimin me mjek. Po, mirë po. Ju e dini dozën varësisht gjendjes ndoshta. Po, e vërtet. Mirë po, nëse kanë hipoglikemi, atëherë duhet me ndërprerje, nuk ka kuptim, nuk ja vlen me agjeru edhe me rreziku shëndetin e tyre. Edhe feja i liron ata të cilët kjo agjerimi po agjerimi ja rrezikon jetën ose e dëmton gjendjen e tyre shëndetësore. Por të flasim për diabetiket me probleme më të lehta që kanë më të menaxhueshme gjendjen e tyre shëndetësore dhe ja dalin të agjerojnë. Çka duhet kenë shumë kujdes sepse edhe gjumi ka shumë rëndësi tek ta persona dhe përveç stilit jetës, përveç aktivitetit fizik. Agjërimi është pak që e qorienton pak edhe pjesën e gjumit, duhet... Po, e vërtet është që qorienton, mirë po ta shumë varet ata si kam vendos, nëse në mësu manjeret më së me pas. Po, e ka pra persona që janë me diabet tip 2, marin barna, e kanë të regulum, të menagjum, do me thonë mirë nivelin e glikemis, të ata nuk është në të një problem. Bile me studime të shumë të agjerimi është në diçka që dhe preferohet dhe që ka efekte të dobishme për organizmin e njeriut. Tash është edhe ajo një mënyrë, një lloj i dietës. Po, shkencat moderne e quajnë si dieta më shëndetshme. Ashtu është ai intermittent fasting që e bojnë edhe pa agjerim edhe personat që nuk janë fare, do të thonë nuk janë musliman, edhe e mbajnë dikon 12 orë ose 16 orë nuk konsumojnë asgjë. Për arsye se organizmet lirohet prej toksinave edhe humbin pesh. Këta që e kanë të menagju mirë diabetin dhe që marim barna së dëmës që shkaktojnë hipoglikemi, mundën me provu edhe me mbajt nëse nuk kam problem edhe e menagjojnë mirë. Ndërkohë se jemi gati në minutat e fundit të emisionit, e përmendëm më herët një pjesë shumë të rëndësishme që ne si popull jemi pak adhurues të gjërave tradicionale, të brumit kryesisht, por kjo përveç që nuk rekomandohet te diabetikët, nuk rekomandohet as tek personat e shëndosh, të cilët nuk vuajnë nga ndonjë prej këtyre smundjeve, por çka të zgjedhim më shumë, për shembull prej 7 ditëve të javës në iftar, për shembull patatet duhet ta përsërisim shumë se ka shumë sheqer. Patatja ka shumë sheqer, mund të konsumohet mirë po pa buk. Nëse konsumohet patatja, jo dhe bukat konsumohet. Mundën me u konsumu po supat, edhe supat me perime, mandej salatat e freskta, ka salatat, ash ka perime të ndryshme që mundën me u bo, po ashtu dhe gjitha gjillat me perime, për arsye se perimet nuk kanë shumë kalori, perimet janë të shëndetshme, edhe preferohet ma te për perimet e zira, se sa, ose dhe në përgjithsi, ushqimi zir e jo ushqimi fërgum në vaj. Pra, ka lëshmëri të ushqimeve që mundemi me i konsumu. Ndërkohë, prej pemve dhe perimeve janë disa e thashe dhe mejere që kanë pak më shumë, që ndikojnë pak më shumë në ngritjen e sheqerit, po e them pak ma që të nga kuptojnë edhe shikuesit. Po, sidomos pemt. Ti dalojmë disa... Po, sidomos pemt kanë sheqer mjaft, mirë po tash janë pemt e verës si e përmend, dhe janë rushje... Për shemë në rushë, sa kokra mund të hamë në iftar? Po, mundet sa ka grushti, po, 5-6 kokra, po, që ashtu me 2 grushta, për me marë ma shumë. Okej, dhe me tonë shumë pak, nështë 6-7 kokra nëse mund të themi, jo shumë, se ka shumë. Po, një molë, po, një molë e gjelbërt mundet, është grejpë fruti që s'ka sheqer, mirë po nuk
kashi aq të mirë, kështu që ndoshta edhe shumica nuk e konsumojnë. Po. Është kivi që s'ka shumë sheqer, mandej një portokall, munden po jo ma shumë, ose ndonjë mandarin, për shembull jo 2-3, jo 2-3 portokalla, me ushqimit, edhe dardha ka mjaft sheqer. Një dardha mund të ha? Po, mundet me konsumoni një dardhë, gjys banane, po, disa orë pas iftarit, kjo në vend të ambëlsirës. Jo të konsumohet diçka ëmbël e mandej me u konsumuar, edhe pemaj, me u kombinuar aty shumë. Kalori, po, që ka me bo, ndoshta është pak e fështirë, mirë po duhet me u bu si rezervë. Si rutinë e një jetë, një stilit tjetës. Ndërsa prej përimeve përveç patates, çka tjetër duhet jo, të jo, nuk ka diçka që, jo, nuk ka diçka. Më ndaj preferuat, po thome, dhe ushqimi që janë këto dhe kanë proteina dhe kanë fibra, së që janë thjerëzat, edhe ushqimet me thjerëza, supat me thjerëza, më ndaj është pasuli, cili së ashtu ka fibra, ashtu po me u konzumu, po, mirë po jo me sasit madhe të bukës. Mandej syfir dhe orizi, për arsye se e sidomos orizi integral. Mandej ndoshta makaronat që i konsumojmë, mirë po dhe ato kanë sheqer, po me u marrë dhe ato makaronat integrale. Për arsye se qëndrojnë ma gjatë edhe absorbojnë karbohidratet ma nga dale. Dhe të pjesa e konsumimit të ujit që e përmende që është shumë e rëndësishme, edhe duke marrë parasysh që gjatë gjithë ditës diçka përveç ujit na pihet edhe shtis, edhe kafen, qajen që i përmende, përveç këtyre që the që ti minimalizojmë, çka mund të pijmë përveç ujit? Ndoshta të përdoret edhe lëngjet që i kanë për shembull gjitha lëngjet kanë sheqer. Kanë sheqer, po janë disa lëngje që kanë sheqer, mirë po janë disa lëngje që shkruan që s'kan sheqer, nuk di. Është lëngjet e gazuara, prej lëngjeve që s'kan sheqer është Coca-Cola Zero ose edhe disa lëngje si këto, lëngjet e gazuara pa sheqer i hasim në për dyqane ose do mundin me bë ndonjë lëng me pem, për shembull me vishnje ose si lloj kompoti. Duhet shumë mirë po të mos, po. Duhet pem, mirë po e marrin, do të thoni got lëng, nuk është që ka me ishka këtu diçka, mirë po jo me qit shumë sheqer dhe asaj. Pra me pinë do një kompot që ashtu, edhe në përgjithësi unë nuk i konzumoj fare lëngje, po nuk i preferoj konzumimin e lëngjeve të diabetikët, sepse me të vërtet kanë shumë sheqer. Pikrisht për këtë të pyta, se nëse ata e din prej informatave që kanë që një mol mund të hanë, ndërsa nëse në një gotë smuthi me mol duhet të hedhim 3 mola, po, atëherë kjo e rritë. Mandi janë edhe frutat e malit që janë pa sheqer dhe që janë të mira, janë borovnicate, janë tridzate, tash nuk është edhe koha e tyne, mirë po, po mund të gjindën në për dyqane, sa e shë. Doktoresh, jemi në minutat e fundit të emisionit edhe zakonisht e marrë një mesazh të shkurt të përkufizuar për gjitha ata që nëse gjatë gjithë emisionit kanë pas dilema nëse se kanë kuptu mirë, të drejtohemi shkurt drejt atyre sidomos personave diabetike. Gjithë personat që janë me diabet, para se të vendosin të agjerojnë, duhet gjithsesi të konsultojnë mjekun, të shiqojnë gjendjen e tyre shëndetësore si është. Në qoftë se vendosin me agjero, duhet të bëjnë matje të shpeshta të nivelit të glikemisë. Duhet të kujdesin shumë, aktivitetin fizik të reduktojnë gjatë ditës, mandej duhet të kujdesin shumë për sasin edhe për llojin e ushqimi që konsumojnë në iftar edhe në syfir. Edhe të konsumojnë shumë ujë, gjithashtu. Se këto amës të harrojnë dhe një ato. Mirë, po në qëfë se ju rezikohet, do me thonë, gjendja shëndetësore e tëre, në qëfë se kanë shpesh rënjët nivellit të glikemis, në qëfë se e vrenjë që shpesh kanë ngritjet të nivellit të glikemis, mos të negrizhojnë, mirë po të ndërprejnë agjerim. Edhe asesi mos marrin vendime pa konsultimin e mjekut të tyre, endokrinologut, si që është doktoresha Arin për pacientet e saj dhe të gjitha ata që i kanë mjekët e tyre. Për ndryshe, doktoresha Arin e gjejmë në Poliklinikën Endomedika, është tek rruga Marën Feza, nëse zgaboj. Aty mund të gjejnë dhe të konsultoheni edhe ju që dëshironi të agjironi, por edhe ju që keni problemet e tila shëndetësore dhe të konsultoheni, të diagnostikoni, ndoshta dhe veten se keni simptoma dhe ende nuk e keni të qartë se cila është ajo nga çka vuani. Doktoreshin, faleminderit shumë që ishe sot me neve. Faleminderit shumë për juve, për ftesën. Po, ata shumë kënaqësi, shpresoj t'ju kemi prapë në emision. Faleminderit. Kemi shumë tema që si endokrinologë mund të trajtojmë bashkë. Po, gjithsesi. Faleminderit. Ndërsa pas doktoreshës se dini që gjithë herë kemi studimet e gazetarit ton Shëndrit Lumi, i cili kujdeset që përveç temës që flasim në studiot na sjell edhe informacione tjera që janë të rëndësishme për t'i mësuar dhe ndëgjuar nga ju. Për pak do takohemi me Shëndritin.
Pas bisedes me endokrinologën që kena pas në studio, kemi marrë informata të shumë të rreth rëndësisë së menaxhimit të sëmundjes së diabetit, sidomos kur kemi disa klasifikime të diabetit, e më rëndësishma është diabeti tip 1 dhe 2, të cilët të duhet të kenë kujdes shumë nëse vendosin të agjerojnë Ramazanin dhe nëse vendosin ta bëjnë këtë, duhet patjetër në konsultim me mjekun e tyre dhe sipas rezultateve që duhet i përcjellin gjatë gjithë kohës që mos të kenë lëvizje të sheqerit. Ndërkohë kam shëndritin këto. Përshëndetje, Sara. Sa do t'i ndrojmë rolet, për mduket. Po, unë jam vajza e studimeve. Sa ti e vajza e studimeve dhe unë jam Saranda. Okej. Është shumë interesante se ne vazhdimisht mundohemi që të sjellim gjëra të mira për ndjekësit tanë. Por këtë javë, Saranda ti ke qenë në shtëpinë e pleqshve të jetimave të Ballkanit dhe na tregua. Do sa ka qenë edhe Ramazani ai motivimi që na ka ardhur për me bë diçka më shumë për këta persona sepse po bëhet mjaftueshëm jo vetëm nga Agja Halel, por edhe nga gjithë bashkëpunëtorët donatorët që i ndihmojnë atij, por së bashku me Poliklinikën Endomedika, ku e kam edhe këtu përpara me doktoreshën Venersh, me doktoreshën e Urt, me doktor Pidanin, me doktoreshën Rina, shumë pjesëtar stafit të Poliklinikës Endomedika, kemi qenë në Suhare tek shtëpia e të moshuarve ku kemi vizituar vizita shëndetësore nga mjekët e endomedikës, vizita nga endokrinologu, nga reumatologu, kemi bërë analiza të sheqerit të rregull dhe të sheqerit tremujor, kemi bërë IgG-n dhe IgM-n e testit serologjik, ku kemi parë nëse kanë kaluar testin, e shumë aktivitete tjera shëndetësore për ta. Ndërkohë gjatë ditës na u ka bashkangjitë edhe laboratori Olev, të cilët i kanë bërë PCR testet. Kjo ka ndodhur gjatë ditës pa pritmas, është dashur PCR testet sepse të nesërmen vinin vaksinat për të moshuarit. Dhe është fakt shumë interesant me ecik që të gjithë kanë rezultuar negativ. Në testin PCR të gjithë kanë rezultuar negativ, ndërsa në IgG-n, në antitrupa, ka ndalë dikun, nëse zga bëjë, si jam e sakt në shifra, 4 persona që e kanë kaluar Covidin. Të gjithë pothuaj se janë mesatarisht mirë me shëndet, kanë smundje të cilat edhe a ditu dikush u dashte, ndoshta është për një insulin, dikush ka smundje reumatologjike të cilat doktor Fidan Berisha i ka diagnostiku dhe i ka fut në terapi. Gjithë dita ka shku në atje dhe është shumë mirë kur forcat e bamirësisë bashkohen për një shëndet dhe mirëqenje të mirë për gjithë ata të cilat janë banorë të asaj shtëpie. Juve keni sjellë edhe disa plesh në qendrën klinike universitare për një ekzaminim më të thjeshtëm. Po, sepse ishte sipas analizave, sipas rezultateve, nuk ke shumë mirë gjendja e tij dhe konsiderohej ndoshta më e përshtatshme hospitalizimi, megjithatë sipas vizitës që patë që ku vizitu nga pulmologu, nga gastroenterologu, nga mjeku i përgjithshëm, nga të gjitha analizat që u bën, erdhi në përfundim që të miret një terapi edhe në shtëpinë ku jeton, sepse nuk ka nevojë për momentin për hospitalizim, por që duhet të përcillet. Por unë i kisha rekomandu, i kisha motivu të gjithë ata që kanë mundësi, ata që kanë zemër të madhe mas pari, para se me pas gjep të madhe, që të ndihmojnë, jo vetëm këta të moshuar që janë në këtë shtëpi, po të ndihmojnë kudo që kanë mundësi, ka mjaftueshëm njerëz që kanë nevojë për neve. Po, padyshim neve shohim shumë raste çdo ditë të cilët kanë nevojë e jemi shumë mirënjohës për gjithë ata të cilët kontribuojnë në shoqërinë dhe komunitetin, të cilët kanë nevojë për ndihmë. Këtë e dëshmon edhe shumë mirë Agja Halil, por e përmend edhe faktin kanë gjatë gjithë ditës sa ditë neve për ndryshë ai gjendron gjatë gjithë ditës me të moshuarit, madje pat na tregoi ke rastin që njërin prej të moshuarve gjatë natës një prej nedve ka qenë smur dhe ajo shku prej shtëpisë në Prizren për të marrë me pacientin, domethënë i konsideron janë më shiruar me një fjalë. Është një motiv i madh ajo çka bën Agja Halil, edhe me të vërtetë është një energji e mirë që na transmeton neve dhe të gjithë na që po e shohim edhe që do ta shohim të historien, është mirë që të marrim pak nga ky vullnet, nga ky humanitet që ka ai dhe të bëjmë të njëjtën gjë edhe ne. Okej, atëra po shohim historien. Okej, po shohim.
Përshëndetje profesoresh. Përshëndetje. Unë ju falenderoj shumë që keni gjetë kohë dhe keni marrë këtë iniciativë për me gjetë afër banorëve këtu. Ajo çka po kam dëshirë me ditë çka ju shtyn në bashkë të shtëpia flesh. Zotni Halil, mu më ka shty një emision që e kom pa ju, je. Edhe më ka shty puna që e bëni ju për krejt njerëzit, jo vetëm për pleqt, për këtë shtëpine e të moshuarve këtu që i keni vendosë dhe keni kriju kushtet mira, po edhe për krejt më barë Kosovën për njerëzit që janë në nevoj. Edhe është buri jam që ju përcjell vazhdimisht juve në emisione, edhe një emision ma të regoj në qatë moment, se unë nuk po kam ko shumë e shqyu televizorin, po atë emision si e kom pa, e kom kontaktu Sarandën edhe kom thonë Saranda, që kam muj, unë me bo si poliklinika endomedika me krejt mjekte dhe personelin ton, me ofru një kontrol spaku para Ramazanit një herë, pastaj edhe me vazhdu bashkëpunimin. Mi kontrolu këtë atmoshuar për sheqer, për smundje reumatike dhe për krejt shërbime specialistike që na i ofrojmë aty. Kjo është një minimum që kemi mujt bile me bo, s'pa ku tash bile para Ramazanit, po do të vazhdojmë edhe në atë hutje. Në sa pa është keni bo edhe testin për Covid banorëve? Ne ju bëmë edhe testin e shpejt, serologjik. Ju bom analizën e sheqerit sa kanë për momentin, analizën e sheqerit mesatarën tremujorëshën e sheqerit tremujt e fundit, që një farënyrën a tregën neve edhe omë se kanë maj sheqer të mëshef që se kanë ditë dheri tash, ose ata që veç kanë qenë në terapi, a është ajo terapi mjaftushëm edhe a është ju regullu sheqerit mirë këto tremujt e fundit edhe a kemi nevoj me korrigju. Ju kemi marrë tensionin që me pa dhe adot një kurigju terapin për tension që shumica e shim të marrë, një EKG për me pa dhe në tonë funksionin e zemrës, ajo që ka mujtëm me bartë këtu edhe që ka mujtëm me bo për të gjithë. Ju kemi bo kontrolën endokrinologike, pra për smundjen e sheqerit, edhe kemi bo kontrolën e reumatologike që shumica atyne kanë nevojë. Profesore, shumë në emër të stafit, sidomos në emër të banorëve, të falenderoj shumë. Po më duket këtë Kosova, do të më falenderoj juve, ju neve. Zotë më shumë. Pas materialit që kemi realizu në shtëpinë të moshuarve në Suharek, së bashku me Agjen Halil dhe gjithë ekipin e poliklinikës endomedika dhe ekipin e laboratorit OLIV. Gjithashtu, duhet të theksoj që pas disa ditëve, pas gjithë terapisë që është kërku, pas rezultateve të gjaku dhe mjekve që kanë konstatuar, ka qenë Besa Farmi, ku i jonë bashkëpunëtor, jonë i regull të emisionit, që ka arë në mënyrë shumë vullnetare, na u ka bashkan gjithë në këtë iniciativë, edhe ka arë bashkë me neve dhe ka dërguar gjithë terapinë që kanë shkruar mjekët për këta pacientë, për këta të mëshuar në një farmënyre si donacion, edhe ka premtuar që do të ripërsëris këtë donacion për të dërguar terapi i barna, medikamente, si do që i quajmë për të ta të mëshuar, kështu që e falenderojmë shumë Besa Farmin me Health Aid produktet që ka qenë ka të zemër gjerë këtë herë. E për fund, shëndret, e kemi? Unë dësha dhe diçka, me qënë se e përmendëm edhe pjesën e vaksinimit, të gjithë këta mëshuar, janë vaksinuar dhe me sa e di nuk kam pasur ndonjë efekt anësore, kanë kaluar shumë letë, kështu që inkurajojmë të gjithë të mëshuarit, sidomos edhe ata të cilët tashmë u është bërë thirrja që të vaksinohen nga dita e djeshme, të shtunën dhe të djelën moshat mbi 75 vjeçare, të shkojnë pranë qendrave klinike të mjekësisë në për komunat të tyre të vaksinohen dhe
të shpresojmë që të kalojmë një periudhë të inkubacionit shumë të lehtë dhe ta kalojmë këtë pandemi siç është më së miri. Po. Faleminderit shumë, për fund tregoj edhe na shikues dhe ku mund ta gjejnë shpejt. Portalin ton mund ta gjejnë shumë lehtë. Është në website www.familiajon.com, gjendemi në Facebook Familiajon, në Instagram familia_jon dhe kanalin ton zyrtar në YouTube Familiajon. Faleminderit shumë, shihemi në takimin tjetër. Po ashtu. Para se të ndahemi, unë desha që t'ju bëj thirrje të gjithë ndjekësve që të na shkruajnë në Facebook apo qoftë në cilin do rrjet social mbi temat të cilat dëshirojnë që t'i trajtojnë, meqense të gjithë i marrim parasysh dhe i lexojmë të gjitha mesazhet tuaja. Faleminderit. Faleminderit ty, Shëndrit. Takimin virtual me Shëndritën e keni çdo të premte në ora 20 në portalin Familja Jon. E gjeni po ashtu edhe në YouTube për gjithë juve që ju ka ikë. Zakonisht ka persona të ndryshme të fushave të ndryshme ekspert, të cilët flasin për tema shumë aktuale në të cilat po ballafaqohemi. Konkretisht në ditët të cilat jemi, sidomos në këtë ditë pandemike që po vazhdojnë ende edhe pas një viti. Ne do të vazhdojmë me rubriken tonë të Ermirës, Eridës e Blinit, të shohim se çfarë na kanë përgatitur ata këtë herë. Përshëndetje! Mirë se erdhe në rubriken Erida, Blinin dhe Mamin. Deri më tani, ne kemi bërë aktivitete me pajisje të ndryshme nga kuzhina, nga dhoma gjumet, madje dhe nga kozmetika e mamit. Për shembull këtu ne kemi një pajisje kuzhine dhe çfarë mund të bëjmë me të? Unë di! E shini? Një rakit fluturuese me ngjyra të ndryshme. Wow! Tani do të shkojmë në hën! Yay! Ne do t'ju tregojmë se si ta punojmë këtë raket fluturuese. Baza është pjesa e brendshme e letrave të aluminit. Letra, ngjyra dhe gërshër dhe disa pjata për t'i vizatuar më mirë. Unë këtë e kam gjyrosur dhe pastaj e kam thar dhe tani ne do t'i vizatuar format. E njëjta dhe i kam zatuar dy vija njërën pulë dhe njërën lartë dhe kur ti prez ato do të kapën me zvitin. Tani dhe ta bëjmë majën e raketës. Pjesë me thirr, se edhe mund t'ju ndihmoj mami se është e vështirë për fëmijët dhe pastaj do t'i vendosim këmbët e raketës.
kët kisim që nuk po duket bukur, do ta mbuloj me një letër. Ndërsa un i kam bërë dhe rraf për zbukurinë. Jemi gatër për të shkuar në hën. E mishë të dashur të emisionit Familia Jonë, si që ishëm duke folur për diabetin dhe të mirat e agjerimit, kemi ardhur të një ide për një iftar. Pse mos të bëjmë, edhe pse shumica prej neve jemi agjerushëm dhe në këtë kohë ende nuk e kemi taman vaktin kur mund të konsumoj mushqim apo të pim diçka, por një recetë e tillë do të jetë një ide fantastike për gjithë ju. E sot e kam një person shumë mik të shtëpisë të emisionit Familia Jonë, i cili do të gatuaj me neve. Nuk e kemi parë asnjëherë në këtë version. Zakonisht jemi mësuar të ndëgjojmë këshillat e tij shumë të nevojshme, por edhe kjo është një këshillë e tij. Sot në studio me mua në kuzhinë është Visar Sadiko, psikologu. Mirëseri Visar. Mirëseri. Shumë më ndryshe edhe shumë më kikzu që jo ardh sot. Unë kam shumë qejf kur nga gjinia mashkullore ka kaq talent të shumë në kuzhinë, sepse janë pedant në këtë punë. Tepër. Të fakt të nëni motivoj kështo që sa më shumë gatuni. Po, është rekomandim edhe jemi që të djemë dhëtë me gatu, sa më shumë, për shkak se dhëtë me qenë të bavarër. Kështu që kipa. Edhe çka un po du me kështu, do të thon të gjithë njerëzit të cilët më njohin e dinë që un punëshëm, edhe po kë nuk do të thon që un zdi me gatu. Çuditshëm, dhe... se Visari do të thon sa herë ti në telefon është duke punuar. Po, po kryesisht mas ne mas punës shkojmë në shtëpi dhe provojmë me marrë diçka për çepin tëm. Veçanërisht tash që mbyll jetë këtu, s'po kemi mundësi me hunger jashtë, edhe është dashur tash me zhvillu talentin një hap më sipër. Ose më tutje. Do më dapi bën konkurrencë mamit. Mamit. Gjithë shysh apo? Po, konkurrenci si jetoj me mamin, po është dashur ja dalë edhe vet. Do më fal tanat mira, po jeton vet me gatu po den. Është na më shkruajtin ta rubrika, atë vetëm më propozuan e gjithë se zamrë vetëm në rajon. Për 4 vjetë. Dhe kështu, sot po kam dëshirë me bo një recetë të shpejtë që mu më pëlqen shumë, që okay. është shumë e thjeshtë mu bo edhe menej që edhe shikuzet nëse provojnë. Edhe s'po dënë shumë produkte. Jo, dënë shumë pak gjona dhe për një me shumë e mirë. Edhe me hongër jashtë ju bojtë shtrejtë, me bojtë shpejtë, jo, është shumë gjirë kështu që provojeni, sepse ja vlenë. Unë fillimisht i kom a mi përmend produktet. Po, para se me fillu, kemi gatuar një do ta bëj një pul me curry, po dhe okay. Këtu kemi çep, një çep të madhe që e kemi coptuar jo shumë të imët. I kemi dy thelba të vegjël hudër, ajk, sos domatesh, curry dhe mishin e pulës. Domethënë vetëm virusat shkun. Dhe virusat shkun. I kemi këto dy përbërës shumë të rëndësishëm. Dhe kështu, do të filloj me e apliku vajin, fillimisht e hedhim në tigan, po do të ishte mirë, po maksimum tani më fund e zbresim, pak se do të kjo muzi. Mirë, më thonë një sasi pak jo, shumë të madhe, po jo dhe pak, për shkak se qepa do të mu fërgu, ja bëjmë këtë stinjën e gjysheve tona, dhe me shpërndalë në gjithë anët, po, dhe pasaj e marim qepën edhe e hedhim në tigan. Ata marrën mishin. Jo, mos e merr se tani më duhet me receptu pak as mishin, okay. Po. Mundem me marr këtë lugën këtu për me e shpërndar pak. Ata shpërndajë unë ti bëj. Këtë lugën shumë. Perfekt. Tash sa i përket. Ata kanë mendje këtu tash. Për pak, po. Okej. Okay. Mishin mundohemi me coptu në pjesë të cilat nuk janë shumë të vogla. Okej. Okay. Dhe tash të mishi bën kur pjeket. Po. Po thuj se spun pak në mas, kështu që po e lojmë çështu. Okej. Dhe realisht po, pazar. Një pyetje shumë serioze. A më merr ujë deni tort me hongrin e tij? Nëse ski ta kemë dikon për shkak të hudrës mundesh.
Do të hajmë tartë dhe të pushoj. E, tani me i parë kjo bërë shumë mirë. Kove të fundit, unë jam përkushtu pak një ujë karbohidrateve, sepse fillova me shtu në peshë, dhe kjo ka qenë një recetë ideale që mu më ka ndihmu shumë. Për shkak se kom gatu pak ma shumë dhe kom hongër pa bukë. Do më dhëmë që për mu kon shumë një salë. Pa bukë, pa pasta, pa orez. Pa si gjojsh. Për me në kanë karbohidrate. Po. E mish i pulës, nëse s'ka bëjmë ashtë në kohë është proteinike, edhe këto pjesët e tjera do më thonë një në kohën okej. Okay. Shpesh kanë kritiku për shumë, a, po qysh, a, i ka, ka shumë ndyrë, po, okej, okay, po, dhe ndyra i vinë organizmit. Në më thonë në një mos. Pa tjetër, edhe plus, edhe yndyra dhe proteina që përmbajnë e shpejtojnë metabolizmin, që, që nënkuptojnë që mund ka e mundësin me udhëpsu më lehtë. I kontribojmë shumë vjesë së peshës. Tani, gjatë kohës që ato e duke përbu, po, tani, në kontakt me profesionistët të svëki qore pa i mësu krejtë. Po, ta shtu vësaj kemi edhe dhe hudrën pakës, në mënyrë që dhajo me u... Fërgu pakës, po, shumë, shumë. A një set, a një dhe misaferve të tjenë, ndoshta ju shkën mendja me produktës të qka jemi të kibon në bashkë. Okej, okay. Dhe tash, po thuaj se i kemi... Temperaturën e lartë halatë? Temperaturën e lartë duhet edhe pakës, okay. Të lutëm shumë nëse më nëshmi hedhë veç edhe pakës vaje, kam okay. Përshtypjen që ka nevoj. O ne jem të përgadit sot në sasi pak matë madhe, se... E kom ditë që ti kime marrë për i thonë të shpija, këta kështë që... Nese, të i kam kameramanat, njani për ty në nuk është agjërushëm, po shprezoj që se hinë menja me ongër krejnë. Jo, se ndojnë ambashkë, se... Ha, atëve? Perfekt, kështu që... Mirë, kjo ka qenë një mundësi që në zakonisht e kom super më apliku dhe u konë shumë e dobishme. Shumë për vje interesant që din me gatu në ne dhe që din me gatu shime... Të ngrohta, se zakonisht është ajo pjesa e ushqimeve të shpejta që i mësojnë pak më shumë. Unë e jam rritë... Personat që punojnë, nuk e kam fjallin për gjini. Po. Kam fjallin se dhonë gjatë studimeve, kum gati më shumë ushqime të shpejta. Natyrisht. Te kur i mbonon, kum nisë me bo edhe gjilla edhe... Në vitin 2009-2011, unë e kom qenë duke jetu në Greqi për shkak të studimeve të magistraturës. Edhe ka qenë koha në të cilën në është dashë me mësu me gatu gjë gja. Për ndryshë, na imi tre djem dhe nuk kemi motër. Edhe është dashë pa tjetër me ditë mi ndimu mamit ka pak. Dhe si rjedhoj, ka një nevoja më mësu edhe me gatu gja. A jem mësu vetëm ti? A ma dhe vlaj? Jo, realisht edhe vlezri di me gatu gja. Okay. Bile, vlaj jem Kroni, është mund të jetë bajeg i mirë në këtë fol. Kroni, për ndryshë, është një super gazetar. Që li puna në televizionin në kranë, Kosova. Dhe tani qka unë duna me bu është... Ta ma të palun më të janë kamerës. Të lutem, më falë. Dhe tani qka e kemi edhe... Procesi radhës është? Procesi radhës është me hedhë këtë salcën e domateve. Tu brenda. Perfekt. Dhe në qëtë mënyrë... E lëmë të... Salca para mishit. Salca para mishit. Okay. Në mënyrë që të kryot një mas pakës që mishin e pas pakës dhe agështi pa. Për të zi pak në vetë. Uja i hirë? Pak ma voni qesin vetëm pakës, okay. Mire po jo me njerë. Jo me njerë. Dhe më vesh një gjys gotë dhe vogu sa me pas. Okay. Dhe në momentin që edhem salsën, atër e kemi kohë për me edhe mishin rënda. Okay. Perfekt. Faleminderit, Sara shumë. Tash një veda duhet, nëse ka... Unë e kam një problem që zakonisht disari provoj të këtë gatuj. I sot kime provu vetë. Ska problem, nuk më pengon mua, si gjo kime... Dhe... Bash pak zonat, të dhe në sari. Tani do të uj vetëm pakës. Okay, dhe qka në duhet tani, të lutëm shumë. A kemi diçka që e mbulojmë këta? Po. Perfekt. Është e lutë, s'ku di. Okej, e provojmë, usa aromë qinka, po duke që është kualitativë që... Shumë, janë të shefeshë. Perfekt. Sa minuta e lëmë kështë? Apo e kontrolojmë? Tash t'i varë, tash në këtë mënyrë, tash na e zbresim veç pak temperaturën. Okej, a që kjo? Po, vën? Po, të lutëm. Sa? Në pesë? Mjaftoshëm, po. Për një kohë të shkurtë, dhe kjo zakonisht merë deri në 3 ose 4 minuta për me uzi mjaftoshëm në veti. Edhe masa nej, tash kjo është e pjesa ku në shpesu kur gatë i kërën e valzaj, për shkak se tash pas gjimisht. Isari është një prej personave shumë dinamik, edhe në pau në punë kër i ka rastet, 10 minutat e pauzës i ka gjithmonë po, qështë. Gjithmonë.
Dhe e vërtet ashtu. Shkoni na me jetë, kështu nuk është ndaj, s'ka ndaj problem. Por gjendja e tij e lëri me jetë. Është një mënyrë për të shkëputur nga takimet që i kanë bërë pasjeshme. Është pa muzikë këtë herë, e përjeton po duket. Po, veç është shumë interesant për shkak se ishem një herë me një shoqe time në diskotekë dhe gjatë kohës që më kam vallëzuar dhe vazhdimisht më thonë gjitha fotografitë që kishte bërë fytyra ime ishte kështu. Simplor, se a te. Problemi është se edhe psikologjikisht njerëzit i përdorin senzorët e tyre ose të thotë një stimul që e stimulojnë vetë ose e nxisin vetë një reagim në mënyrë që shkëputen nga jashtë dhe i kanë emocione për mbrana dhe do të thonë lidhe nga. Ti nuk të intereson njerëz çka po ndodh. Kështu që për të shkëputur edhe ne kam këtë mirë po krym punë. Po kjo, nene, kjo krym punë. Trego tash kjo pjesa e kuzhinës e gatimit nga ana psikologjike. Si trajtohet? Realisht, jo, është vetë përmbushse. Po, është një faktor i cili. Po, është shumë vetë përmbushse dhe në anën tjetër kjo stimulon autonominë të personave. Dhe në momentin që ti mrin diçka dhe bën që ka sukses, atëherë ti nxitesh për ta vazhduar ose eventualisht për provu diçka tjetër. Njeriu në çdo aspekt të jetës duhet me pas një nismë e cila përforcohet dhe suksesi përforcohet. Prandaj për shkakun në aspektin e ushqimit, po, është pjesë që neve na shërbejn, kështu që nuk duhet me hezitu, me gatu, duhet me di. Promovon të gatuarit. Promovon të gatuarit në emisionin. Okej. Tani po më ndaj. Çfarë tjetër? Çfarë ke specialitet tonë, kështu që e bën shpesh? Sallata po duket. Sallatat më pëlqejnë shumë. Mirë, po, më më thon se jo shumicën e rasteve më bën për mi e tash ngrisin pak as temperaturën. Sallatat nuk kam shumë kur realisht për shkak se gjithmonë kur e përfundoj punën tash në këto kushte gjithmonë po i gjej të mbyllura të gjitha. Me blej maharet për me marru ma vonë nuk janë të freska edhe fatkeqësisht po më do gjithmonë me bu me porosit. Mirë po ashtu që zotit po kemi shumë mundësi për me bu porosi për me sjell ushqimet në ambulancat ku punojmë. E tash është momenti ku na i hedhim kërin. Po. Edhe e hemi... Varet për shijes. Dikush e donë ma shumë, dikush e donë ma pak, unë e përvejti e du, kështë në sasi të moderuar, më pëlqen shumë. Atë moderuar, okej. Okay. Nuk e të prej, po ka njerë dikujt mundet një duk pak, a edhe në pësi e shtuar, po të ke fund të nevoj shumë pëlqen mu. Sepse, kërësisht në e o shumë. Po, mirë, atër e edhe në këtër, edhe tani, edhe e përzijem ka dole në mënyrë që mos me naro asni gjo për jashtë. Në fund a mbetet e langt? Jo, tash i kjo edhe pakës kjo është avullohet. Okay. Mire, po për para se mu avullu, në e lojmë halo, tash e rrisim temperaturën shumë, edhe e mbyllim me prapo, kapak, edhe po, tani kjo fillon edhe zjet për sëri. Mirë. Ta të regoj vesh pak para kamerës, sa e bukur të duket. Bravo, Gërgjësar. Që është kërë i psikologi mirë, kuzhinjeri mirë, për mund, shoki mirë. Shoki mirë, bitë gjitha. Për bitë mund, gjitha. O shumë është interesant me qenë me bisedu jashtë për diçka që është vetëm irrelevante me ato psikologjike. Por shkak se na vazhdimisht kemi punu bashk, na është shumë vite sora, në vetë kemi edhe këshilla, kemi aktivitete që dëna kontribu, kemi shkuar në Shqipëri kur ka rënë termeti, kemi dhënë kontribut. Se s'na ke gatuar atje, tash se s'ke tregu që ti. Atje s'ka pas ku me flaj, zorë dhe jo me gatu. Po, tre kës do minut toka, ka qenë një sfidë interesante. Ka qenë sfidë shumë mirë, por ka qenë një përvojë shumë e vlefshme. Shumë, edhe unë mbaj ndaj. Kemi krijuar me shumë të mirë ndër ura të reja bashkëpunimit, që ti kemi me vërtet i kemi shëtu, po ka qenë një përvojë shumë e mirë. A më tash me qenë në pozitë në kuzhinjerit, është diçka shumë ndryshe. Mirë, po është diçka interesante. E ke pa kur pret musafir, edhe ti do me bo matë mirë në tonde. Edhe është një sen që ti një bo një që në herë, bosha ditë dështën. Dhe kjo është ajo profecia vetë për mbush, se ti në stop je me onë, se a jetë e bo mirë, a jetë e bo që është duhet, dhe ti vendosë më shumë për pjekje se që duhet, dhe këtore thona, ti ki me gabu në proces. Unë jam ajë personi. A një punë shkanë. Zakon ishë për veti ka tu shumë mirë, dhe kom dyqysh edhe atë kreativitetin me i dekoru me. Gjone dhe? Kur vjen të kush më safer, që shkanë ndryshë, më shkanë dyqysh. Dhe problemi këtu është se zakon ishë shokt, veçanërështë e kom një shok Valmirin, është mjek në pulmologi, dhe kur i pata prindrit me COVID-19, a i më ka mbështet, i ka ndimu jashtë zakonishtë shumë. Të cilë në falim dërëj shumë, për zemërsisht, publikisht. Pa qeter e meritojnë se cilën vlerësim tonin, se cilë i prej tyne. Mirë po, tash gjatë muhabeteve, si për muhabete shëshnis, gjithmonë më ka bëti se ki fytyrën me gatu. E tash njëmë shumë i lumë tënë që kjo është momenti. Doktor Valmir, është doktor Valmira, po? Doktor Valmir, Doktor Valmir, jaku e ki rastin me, po,
psikologun vizal. Pa në di me gatu. Që që më në shmarë dhe në provundi. Te veç në ashe më shknitë, o shqime në kikne. Okej, më si anëzojmë kamire se shumë bukur për duket. Ta shi, kjo veç ka fillu dhe ka marrë atë në gjyrën, ka fillu dhe pakës me u avullu, është mirë, po mduke që është regull, mirë, po kësha preferu veç edhe pak me lonë, sepse... Me ju largu ujë edhe pak. Jo, me ju largu ujë, kësha preferu edhe pakës me lonë me vlu, sa të shterët, po jo me ju largu ujën me lu. Okay? Jo, e merë vetë ashtë. E merë vetë. Dhe pjesët që i kemi nga skojet, i qojmë pak ma në mes, që mu siguru që ato po zien në mënyrë të një trajqme të gjitha. Tash e shqytëzojmë rasin për me jedhë pakës kripë, unë e kryesisht nuk përdori kripë shumë, a është në regull që kjo? Po, nëse... Ok, po vrëvë dole, dhe që të ka mirë. Nuk është që në ha shumë gjelpë, mirë, po më starojmë se këto i kemi një sasi të madhe. Veget a i hedhë? Veget, në qenë se përjeve kërri, veget nuk jeve, se ta një përbohet shumë elmesave, pak njëna tjetërës ja... Ja marrin shien. Ja marrin shien. Edhe pse kërët është shumë zalmë, ja marrin shien. Po, se është shumë e fort. Mirë, po përsëri, kryen punë shumë mirë. Nështë okay. Ajken ja hedhë këtë në fund, po? Ajken, tashti, pasi që tjetë kjo vlënë dhe pakës, edhe i bjen sasia e langut, edhe atër ja hedhim ajken, dhe lojmë vetëm 5 minuta edhe mas në kryet. Dhe zakonisht, kur më thirin musafir të papritur për në orë në nejtë, gjoja e parë që më vjen në mend me boshkja. Okay. Sepse unë jë masi shqitarit... Tash për mua e po në njerë, më se bom më apra. Jo. Realisht, unë jë maj që... Okej, okay, ne jemi pak konservativ në mënyrën se si jemi rritë dhe nëse të vjen miku të shtëpia dhe shkëm pa hongër bukën, po gjoja e mirë. Kështu që ti vjen prej punës, drejt në kuzhinë, tani mas kuzhinës e kupton që jemi setër. Jo, tani hek ato dhe pastaj. Edhe bën shumë shpejt një recetë. Edhe jo, receta bëhet para se me hek setër. A para se me hek. Se ti tungoj një të unë me kripunë. Dhe kështu pra, mirë. Okej, shumë kështu po duke shumë e sheshme. Do ta ruaj një pjesë për iftar. Domethënë sa të kam iftar prej te, heke ne iftar e heke. Okej, ani më bën ama pas aksionës po ajroj e ke afshë sa mirë. Që ni se vao të bëj. Një ditë e nxerra. Kurse ti tash do një gatim të tjerë. Perfekt. Okej. Okay. E çfarë është? Jo, po tash po presim veç edhe pak. Do me thoni, vyn dikun të pak të 10 minuta pa tjetër, masi që ja kemi hedhujnë, se mishe i barë dhe dim që nuk duhet shumë kohë me o zi ose pjek, se do mos kërë kemi fërgu para prakisht pak me qepën, edhe me sosën e tomateve. Nëse, ljargujnë veç pakës nga zori. A do me ta ullë temperaturën? Jo, s'ka nevoj. Okej. Dhe, realisht, mund të bëtë pak më shpejt nëse problem t'i grimcojnë, mëse t'i presin në copa më të imta. Pra, mire po, jo, po s'ka nevoj. Për para se me e vendosë. Mire po, më preferaj me bonë këtë mënyrë se kur të zjetë nga dalje, bëhet ma e shishme. Pra, edhe, tani është pjesa e fundit që duhet me e bërë. Më thonë në duhet një lukë, më thonë t'i edhe më ajkëm për fund. Vetëm kujdes të shohin edhe shikuesit. A ti e maj tak, a ti ndihmoj? Kjo është problemi. A ndihmoj, unë ti e hedhëm ta mbaj. A mendoj që kjo mund të më shku çështë. Sa bukur. Okej. Edhe realisht ojka tash me një farë mënyre e fuqizon pa këtëshien e kërrit, sepse tash jënë avullu... Prape kozar. Pikërisht. Oh, okej, mirë, ta një përfundaj. Na, majtakët e kemi këtë situatë të përdiqme. Jo, i këta inteligentët. Shumë. Dhe në fund e përzijem veç edhe njëherë, okay. Sigurohemi që... Pa e vendos në temperaturë. Pa e vendos njëherë në temperaturë, se tani kjo fillon të avullohet shpejt. Dhe tash e shofim këtë ngjyrën e kërrit që veç po vjen në pah, edhe produkti veç është i përfunduar, produket e mirë, buhet halama e mirë tash kur të zihet edhe pakës. Tani mbulojmë pakës, okay, të lutem. Perfekt. Të tradani pjatë me vendosë? Jo, s'ka nevoj se... A, s'po duhet e ma. Jo, tani mo kjo nuk na duhet dhe vendosim qëto. Tashti kjo është për fund. Me temperaturë të lartë dhe me zjetë këtë pjesën e fundit. Tashti, vetëm e lojmë një minutë këshu dhe pas e ujim temperaturën dhe tani kjoftohet. Oke, dhe me thonë për gjitha ata shikus që përna ndjekin, kishtë e mishtë barë, një qep, dy thelë bahudhër, sos domatesh dhe ojk, ju asgjë më shumë. Dhe kërri. Ah,
kërri ka. Se e këtë receta është një shqibar me kërri. Kresore në arova. Po, dhe në këtë mënyrë, ju garantojmë që nëse gatuani në shtëpi dhe shëndeti mendor është në nivel më të duhur, për shkak se ju mbani aktiv, ju mbani që të memorizoni gjanat, ju mbani që të racionalizoni se cila shkon në para, cila e dyta, çka më bë më mirë, çka më keq. Ndihuni të lirshëm me eksperimentu me ushqime të cilat ju pëlqejnë. Dhe kameramanat të pak me gatuar. Gjithsesi kameramanat duhet me gatuar. Me gatuar. Sepse mësojnë kondin shumë. Stresuese shumë pjesa e gatimit, e xhirimit, kështu që ngatim me laktozë. Ka disa studime interesante të cilat na flasin se një nga mekanizmat mbrojtës ose sjelljet e tilla, të cilat na ndihmojnë më së shumti të shmangemi nga stresi, është gatimi. Prandaj mendoj që nuk është një shkaftësi e cila është opcionale, është një shkaftësi e detyrueshme. Ndoshta e pacientër, është një pacient që lën mund ta, për shembull, në asnjë recetë nuk di ta realizoj ashtu siç është e shkruar në teorike. Pa shti diçka rreth. Po. Çfarë është? Kam thënë edhe. Domethënë edhe anën tani nuk ja di. Dhe realisht unë nuk kam as masa. Domethënë kur më vë diçka i vendosja sa unë po mendoj, po çuditërisht jam shumë i saktë që ndalin shumë të mira. Bravo. Dhe okay, tash kjo ka përfunduar dhe na vetëm do ta ulim temperaturën. Ta bi pjatën për së vet. Normalisht kur enët janë të bukura dhe ushqimi është më i shijshëm. Po. Dhe tani ka momentin të cilin na do të provojmë. Edhe gati 2 orë është tiptare. Ah, dhe gati 2 orë. Mos me la mëftoh. E mojnë, po se si duke këtu dhe që kanë atë veti. Atëre, për varsisht nga shia... Në kushte normale e kësha provu, visa. E provoj unë për ty. Okay. Në realisht, varsisht nga shia, dikush e dënë ushimin pak më të gjëngëshëm, dikush e dënë pak më të thotë, ojëm nga ata që dua pak më të gjëngëshëm, se më ndihmon pak. Është edhe më mirë për organizëm. Dhe tani, kjo bëhet duket përfundimisht kështu. Dhe këtë poshtë. Nuk do të thotë që duhet pa tjetër të... Duket kështu. Të duket kështu, ka njerë mundet më duk pak më e verë nëse hedhin pak më shumë curry, ka njerë pak më e barë nëse hedhin pak më pak. Mirë po, do ta shërbej në mënyrën se si unë ja shërbej vetës. Okay. E, tani, për juve të tjereve të cilët jeni të interesuar, që jeni në këtë ambient, mund të aprovoni në mënyrën të uaj. Okay. Okay? Perfekt. Atëherë, përveç kësaj, dhe më thënë e vendosëm, që shtëm. Kështë për duket, pami në ka të tepër të mirë, kjallë i raj rrugën kamina mani. Po, perfekt. Dhe më thënë, pami është opë, po, se ishëm duke bo një shërë të vogël. Gjëra që ndodhen. Po, këto e bojnë ma të lezeqë. Nuk po bëshë shumë rëmuj. Jo, jo më shumë i poster në gatim. Edhe që të hapsiren që përlim një hapsir imaginare për salat. se zakonin përqenë okay. Të në shëshru me salat. Miru, po ja që sot nuk e kom mo. Okej, okay, dhe... Hajtone që e imaginoj të ndinën, po te. Jo, realisht, nësë jo është puna, në kur marën diçka në televizion dhe kur do me provu, ta shte, edhe në kumë di sa e keqe me dollë, ti dosh me bërë shumë, sa e mirë, po, ama që ta shumë bërë në aferë për një me. Hajde, të shumë. Nësë është e keqe, s'ka me bërë. Hajde, preftyre se dim. Rallë është shumë, është shumë e mirë. Bravo, të lumë shë ndurë, po të besoj. është shumë e mirë. Por pas një 2 ore të shkrujt, të thama, ka qenë e mire. Po, gjithë se si të bërë. Ose eventualisht, pas një 3 ore, ajo më helmua jo. Jo, të kajmë rejnë në ty, së në onore e pari. Mire, po puna është, na që punoj me raste, në ambulancët tona, nuk mundim e përdor hudë shumë. Po shkak se natyrisht puna pak eze Afërsisë e tjera, tjera nuk dojna me pas me kundër mu, mire po kjo mundet me qenë ideali kështu për nej fund javë, një vikend, mire të rrë. Fantazi. Falimderi shumë për këtë recetë, edhe për versionin më atë këndë shumë dëvisaret që ke paracitë sot. Ka vite që njemi dhe kemi punu shumë bashkë, por kjo ka qenë një pjesë shumë e mirë. Po, realisht, unë e me shumë knasi e kom pranu ftesën, për shkak se unë jam lodhë duke folë vazhdimisht seriozisht. Nuk është shumë serioz. Kjo është shumë serioz dhe kemi vetë vetëm që semi. Falimderit, ju rekomandoj të aprovojnë këtë recetë dhe miru pafshë. Miru pafshë, në thamë, a përmë në vizë misionin të alë. Ah, okej, po ta japë. Ose hajtë, mbëllë. Mishë të dashur, edhe kësa i reshte knasit e me ju dhe me sarën e misionin familja jonë, rubrika e ushimit. Mirë mbeqi dhe ju rekomandoj të aprovojnë një recetën time. Rekomandoj gjithashtu të shikoni i familja jonë, që dhe të shtunë dhe të djelë në ora 7:00, po ashtu në gjeni edhe në Instagram, në Facebook dhe YouTube kanalet tona zyrtare, ku i gjeni gjitha emisionit, veçanërisht të recetë nëse ju ka ikë prej fillimit e merni të e pa, të e nalë, të e gatu. Për më smi ikë asë një detajme që se ka qenë shumë e letë. Falim diri të një emisar. Ishte knasi. Mirë mbeqi, mbeqi. Thank you.
Familia jonë mundësohet nga Mobileria Granite, Besa Farm dhe Qumshti Vita. Me dashuri, Graniti, Kitchen and Furniture. Hej, apo do një msafir? Lëqeja veç pak venin. E kjo veç pak qatë gotë. Ljargo prej rrugës atë pjatë. Bënja venin që aty nga të pitës. Vita Ajran, tani edhe në paketë e mjelitësh. Me safiri që nuk mungon kur.